Vendes Marës të kësaj Akademie Përkujtimore në rastin e 44 vjetorit të vdekjes së Xhafer Deves. I nderuar doktor Sulejman Uglanin, lider politik i Sandxhakut të Novi Pazarit, të nderuara zonja dhe zotrinj të pranishëm këtu sot. Në ditën e sotme, pikrisht para 44 viteve, mbylli syt përgjithmonë në vitin 1978, pra, njeriu që paraqet kulmin e nacionalizmit shqiptar dhe themelin e nacionalizmit kosovar, intelektuali kulminant, njohës i nën gjuhëve të huaja, patrioti, guximtari e vizionari Xhafer Deva. Lus të gjithë të pranishmit që të ngritemi në këmbë dhe për një minutë heshtje të nderojmë veprën dhe jetën e Xhafer Deves. Faleminderit, lavdi për jetë, veprës dhe jetës së Xhafer Deves. E tani të nderuar të pranishëm, duke respektuar pak edhe moshën e folësve në këtë akademi përkujtimore, fjalën i pari do ta ketë shkrimtari dhe historiani, themeluesi lidhjes demokratike të Kosovës, forcës politike që vazhdoi platformën politike të lidhjes së tretë të Prizrenit të vitit 1966, platformës për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Ftoj në foltore zotri Jusuf Buxhovi. Nderuar miq, kolegë të pranishëm, ndihemi nderuar sot se jam pjesëmarrës i këtij manifestimi përkujtues. Sot mendoj se mund të flasim për një kthesë historike, brenda përmendjes së historisë, sepse edhe historia ka nevojë për kthesa të veta vesmas, në rrethonat kur ajo duhet të nënshtrohet shqyrtimeve, rishqyrtimeve dhe rishkrimeve. Dhe sot po ashtu mund të themi se Xhafer Deva, si personalitet emblematik i lëvizjes kombëtare, po jo vetëm ai, i rikthehet një trajtimi të hapur, i rikthehet trajtimit historik pas anatemës 50 sa vjeçare që është bërë në format ma brutale të eliminimit, të njëllosjes e tjera, cilat kanë qenë natyrës ideologjike, por jo vetëm ideologjike dhe matu tje. Për mësë me zgjatë matu tje, unë vetëm deshat në alim të 2-3 gjana, cilat unë janë problem i një libri tim për Xhafer Deven, do tjetë një monografi, cilin mëndoj më rrëna 2 vjetë do të dalë, e cila më shtetët me dokumentat e Wehrmachtit Gjerman, dokumentat më autentike, edhe një pjesë të dokumentave të CIA-s dhe të shërbimeve tjera informative, që janë marrë me Xhafer Deven dhe problematike në ti, po edhe nga kujtimet dhe letrat e ndryshme që janë me inimi e sa që i kanë me përfshimi, po shumë për i të në shka përderu në. Dhe theksi im për sot këtu është të një qashtje. Metamorfoza politike e Xhafer Deves nga lidhja shqiptare për Prizrenit, nga lidhja dytë e Prizrenit, të lidhja e Prizrenit në emigracion. E para do të është nga tetori i vitit 1943, kur Xhafer Deva luftoi për një shtet etnik, për një Shqipëri të natyrshme, që me qeverinë e atëshme shqiptare në një farë mënyrë i arriti i pari në historinë politike të shqiptarëve që ta krijoi një shtet prej 74.000 kilometra katrorë, cilin përfshiheshin pjesë cilat lidhja shqiptare për dhenit i projektonte në kuadrët konceptit e bashkimit të 4 vilajet e rinej, vilajet. Ky fakt historik dhe thotë është shumë i rëndësishëm dhe historia ideologjike për këtë shkak e ka anatemu dhe e ka preashtu, sepse ideologjia dhe raportet slavo-komunistët vitit 44-45 që edhe Kosovën e këthy në gjenë e ripushtimit, serb, në një farë njëre ka bo një trathi historike pikesh ndaj kësa ideje, me anulimin e bunjajve,
me putin e radhe partizane në Kosovë, cilat kry një genocid, cili duhet vlerësohet genocid, kundër njerëzimit, veprimi i brigadave përbashkëta gjatë shtatorit, tetorit vitit 44 dhe marsit vitit 45, ku përfshihet edhe masakra e Tivarit, edhe brigada e Kosovës e në Srem, me 50.000 viktima që ndodhen. Dhe të kthehem kësaj, pse ndodhi që Gjafer Deva në kuvendin e lidhës shqiptare, që i quhej lidhës për drejtimin e migrim, në vitin 1966, ai hoq dorë prej termit Shqipni etnike. Unë shtetë të Kosova, dhe neni 2 i statutit thotë se ta shëtutje, lidhja shqiptare, lidhja e Prizrenit, do të mështet vetëm shtetin e Kosovës dhe qashtin e Kosovës. Nuk do të merremi me Shqipërinë e vitit 1913. Urojmë që ajo të ta heq komunizmin, lirot për diktaturës komuniste, por Kosova duhet të jetë një entitet i përbashkët me drejtën e vetëvendosjes deri te shkputja. Ky vullim është shumë i rëndësishëm. Edhe me këtë po përmbylli për dy arsye. Për arsye gjeostrategjike dhe gjeopolitike. Gjeostrategjike sepse dihej ishin zhvillimet që i paraprinë edhe Rami Strankovicit dhe aty në që ndodhen gjatë 7, gjatë 8, ku doli Kosova Republikë si kërkesë për barazi në kuadrët Federatës Jugoslave, dhe e ka dhe arsyn tjetër se Gjafer Deva si antikomunist dhe po ashtu antislav, antikulku në hegemonizmit slav ortodox, kishte parasysh se në ato rrethana një Kosovë, një kërkesë për shtetë Kosovës, po çfarë do kuptimin e ngritjes saj, është më e dobishme në rrethanat ndërkombëtare se sa një irredentizëm ideologjik si që ishte nga viti 53 i deri në 66 në kuadrët e ilegalitetit shqiptarë. Prandaj, unë kujtoj se këtu, Gjafer Deva del një njeri te për suqil, sepse kishte parasysh se çfarë do bashkimi kombëtar, cili do të bëhen baza ideologjike, do të dëmton të qashtin e Kosovës, dhe ai me këtë po mbylli në vitin 1971 ekziston një letër që ia çon shtetit amerikan dhe i thotë duhet dy gjëra të ndodhin. E para, shteti amerikan duhet të heqë dorë prej politikës drejtanishme, si ishte ajo 49, 53, 56, 58, janë të njoftu në ato kapërcime, te një politikë cila duhet ta inicoj rënimin e Jugoslavisë. Ne. Me ndimin e NATO-s. Dhe në dy, shtetet e bashkuara të Amerikës dhe të japin kontributin e ty në matë malë, po që se në kuadrë të i konceptit veprojnë që Kosova ushtarakisht të shlirot për i Serbisë. Këto kanë qenë qëndrimi të Gjafer Devës, qëndrimi që për fat u pa 99 dhe 2008 u realizum. Dhe në këtë aspekt, unë menoj se historiografia dhe në duhet të ndërojmë këtë personalitet, historien të thonë fjallën e vetë, por jo me anatemat e kuislingut edhe tjera, cilat 50 vjetë kanë kontaminu, kujtesen e rinis dhe djeliri shqiptare, cilat asë dhe gjithë ditën, është te i diku rezervu me nga kësaj qashtës. Ju falim derit. Falim derit shumë, zëtri Bugjovi. Tani radhën e ka njeri prej historianve më të mirë në rajonin e Ballkanit. Ai jeton dhe punon në Novi Pazar, akoma e flet gjuhën Shqipe, si kurse dhe pararësit e ti të fisit Shkrel. Ftoj në fultore, profesor doktor Recep Shkrel.
Faleminderit. Të dashur miq, faleminderit për ftesën dhe mundësinë për t'ju drejtuar. Jam nderuar që jam me ju. Gjysma e ditë e shekullit të 19 dhe e gjitë e shekullit 20 përfaqëson periudën me të vështire në histori e muslimanëve në Ballkan. Në Ballkanin Perëndimor. Filloi me njohën e shteteve të para slave, principatës së Maltëzi dhe principatës së Serbisë dhe politikës së thire, pushtuese në dhëm të popujve autoktone jo slave, shqiptare, shqiptar, bosnjak, turk e të tjerë, të cilët përmes territorin permanent për presionit dhe debimit e dhunshëm nga shumisë kthihen në kombe pëkice. Humbja e Osmanëve dhe krimet e madhe serbo-maleze kundër popullatës islam në Maqedonisë, së Vardarit dhe Kosovës në luftërat balkanike të viteve 1912-1913 kanë tërhequr një vëmendje dhe themat të publikut ndërkombëtar. Me futjen e administrimit të mbretësisë së Serbisë, mbretërisë së Maltezi në të ashtu kuajturën Serbia e vjetër, Kosovë, Maqedoni, Sanxhaku, politika e ekspansionizmit vazhdoi në kuriz të popullsisë autokton jo slave. I imponimi i administratës serbe dhe administrimit të arsimit shënon fillimin e luftës thetir për mbijetese, hapja e shkollave, jo e shkollave ekskluzivisht serbe me prifterinj ortodokse, gjysme analfabet, shkaktoi dhëmë të mëdha në popullatën jo slave dhe përbalen e tyre me të institucionet publike dhe qytetet e tyre me politikën e asimilimit dhe identifikimit. Deri në vetin 1914, mbretëria e Serbisë i reimertoi rrugët institucionet publike dhe qytetet Ferizajin dhe Hani Elezit në Uroševac dhe General Jankovici, me emra nga tradita kombëtare serbo-malazeze, duke i njohruar të drejtat dhe traditat e popullatës vendase. Procesit i identifikimit vazhdoi me ndryshimin e emrave dhe mbi emrave të popullatës shqiptare, maqedonase dhe bosnjake. Vitat e luftës së parë botëror solën sëmundje dhe vuajtje për popullatën shqiptaro-muslimane të zëtetuar nga ushtri të ndryshme pushtuese, regjimore dhe të tjera në procese që shkaktojnë shpopullim të mërshëm, emigrim dhe zdukje të popullësis. Formimi e mbretësis së serbave, kroatave dhe slovenve në vitin 1918 në emretimin e saj zbulon sinimet e monarkisë së arshme në të cilën gjenda e përgjatishme politike në ekonomike e popullit nuk do të mirësohet. Në njësër ligjësh diskriminuese administrative dhe agrare e kanë rënduar edhe më shumë pozitën e popullatës islame. Format të ndryshme të terorit, frikësimit dhe krimeve masive në Kosovë dhe Sanxhak kanë pënguar për pjekt për fshirjen e tyre në jetën politike dhe shoqërore. Puna e partisë së parë politike muslimane, Xhamiyet, u pengua dhe persekutimi i inteligjencës të paket vazhdoj. Ndalimi e gjyqesorit, administratës, arsimit dhe informimit në Shqip, Turqish dhe në gjuhet e tjera, kanë penguar zhvillimit dhe përparim e të gjitë komunitetet shqiptar, turk dhe bosnjak. Arestimet dhe ndjekjet penalen të intelektualve kryesore, veçanërisht lidereve politike dhe biznismeneve, Ferhat Draga, Haqi Ahmet e Shbluta dhe anëtarëve në Lëvizjes se kaçakve ishin të shpeshta, frikësimi e vëtuesve
në zgjendje pengoj të drejten të medhore të votës dhe zgjedjen e përfaqësuesve legjitime të popullit. Në mbretërinë e serbëve, kroatëve dhe slovenëve janë hapur më shumë stacione policore se sa shkolla fillore. Vandalizmi dhe shkëtërimi e trashëgjimisë kulturore islame ishte i dukshëm. Shumë xhami dhe ndërtesa më të vogla fetare u shkëtëruan për shkak të vjetrimit dhe disa u periodën si depo. Rënimi e xhamisë Burmadhi në Shkup në gusht të vitit 1924 shkaktoi përkënaqësi të madhe të popullatës. Masakra e popullatës në Kosovë dhe në Sanxhak në të njëjtin vit shkaktoi protesta të shumta pas së cilës kriminalet dhe urdhëdhënësit mbetën të padëshkuar. Kështu ka qenë në Prizren, Prishtinë, Gjilan, Vushtri, Mitrovicë e vendjat e tjera. Me shpaljen e mbretësisë së Jugoslavisë dhe vendosen e diktaturës së mbretit Aleksandr të parë Karagjorgjevic në vitin 1929, situata mbeti e pa ndryshuar deri në vitin 1941. Rënia e mbretësisë së Jugoslavisë dhe ndarja e Kosovës në zonat e pushimit italian, gjerman dhe bulgar, si dhe Sanxhakun në zonat e pushtimit gjerman dhe italian, e zbuti vetëm pjesërisht rrezikun ndaj popullatës. Tre sulme çetnike në Novi Pazar u parandaluan nga njësitë e organizuara të milicisë muslimane të Aqif Haxhi Ahmetovic Blutës, të ndimuar nga njësitë e legendaret Shaban Polluzha. Përveç anëtarëve të palëve në konflikt, asnjë civil, fëmijë, grua apo pleq nuk u vra, duke mbrojtur dinjitetin dhe nderin e di popujve jo agresive. Ajo që sulmuesit nuk arritën të bënin në vitën 1941, ata i shfrituzuan në fund të luftës, me shpaljen nga komanda superme të ushtrisë çlirimtare popullore dhe qeteve partizane të Jugoslavisë në mesin e vitin 1944, që pjestarët e të gjitha njësive pa ushtarake dhe mbetërore duhet të bashkohen luftës mbrojtese. Armiqt tanë pjesetare televizijës qëtnike e përdoren më mjeshtëri. Duke zëvendëshuar uniformen e vjetër qëtnike me uniformen e re partizane, ata pushtuan shpejt institucionet gjyqesor, policore dhe ushtarake. Ate që nuk ben në lufte e përdorin në kohë paqeje. Duke përdorur hipokritet, vendas dhe një rejt të gjërë shpionazhi, ata arestojnë rivalet e tyre dhe i qojnë në gjykate superme me metodën e procedurave të shkurtra gjyqësore. Me ekzekutimit e përfaqësuesve tanë me të mira, ata shpalen në periodet e dominimit të tyre nga gjyqësori, policia dhe ushtria. Ekzekutimet në shumë vende të ekzekutimet në Maqedoni, Kosovë dhe Sanxhak, është krijer plani tinezar për të likuiduar dhjemte tanë me të mire. Shumë vetë zgodjen mërgjimit të emigracionin. Në mesa e tire ishte kreu i milicisë muslimane dhe komandanti i mbrojtës sesjenicën Hasan Aga Zvizdiq, nga Kosova, nga Mitrovica, intelektuali i malë shqiptar dhe balkanik Gjafer Deva. Emrin e tim kam dëgjuar për herë të par nga goje Ramis Kujevicit në gafshati Balotic afer Rozhajs, një prej dishmësve të ti. Ai folë mëse mirë për të përferuarën e ti dhe e pëndua
që nuk shkoj me të edhe pse i kishte shoqëruar deri në aeroplan. Ai nuk mund të lindë të dashurën Mahien. Ai nuk dindë më asgjë për heroin e ti, për të cilin fliste shpesh dhe më fjalë të bukura. Sot, kur përmendim heroin të tanë që u likviduan në vendit e improvizuara të ekzekutimit komunist, harojmë disa fakte shumë të rëndësishme. Në Sanxhak ekziston një thenie, di pa shpirt, një pa kokë. Nga një gulagët me të mëdhen, Jugoslavën në kujton këte kodra haxhet mbi Novi Pazarin, ku u pushkatuan më shumë se 1000 dëshmore në vitet pas vitit 1945. Me të reptet ndërnesh duke stigmatizuar lideret e tyre duan të kënaqen publikun vendas dhe të aten ndërkombëtar. Të mëdhenite tan gjikohen në bazët të fotografe duke pretenduar bashkëpunime. Është farë e qartë se jo të gjithë pushtuesës janë fashist. Në të kaluarën, neve na kanë mbrojtur kryesisht të njëjtet austriake, gjermane, italiane, dhe kryesuesit tanë trima. Po të mos ishin ata dhe guzimi i tyre, nuk do të ishim as ne. Nuk dihet në histori që kemi sulmuar dike pa arsje. Këtu e dëshmon një tenie e vjetër nga peshteri. Në tokën thëndë, koka jotë eshte më e shtrente, vlen të pakten dy të huaje. Faleminderit shumë. Faleminderit, zotri Shkriel. Tani për para se të vazhdojmë me folësit e tjerë, ndoshta nuk bëmë te për t'ju kërkoj 5 sekonda që t'i fikim celularet, sepse vazhdimisht po dëgjohen në salë. Gjafërdeva është respektuar gjithmonë jashtë adheut, prej të huajve dhe prej bashkat dhetarve. Por në Shqipëri dhe në Kosovë, që nga pushtimi komunisti vitit 1944, a i trajtoj si armik dhe luftoj me gjdo mjetë të mundshëm. Pas rënjes komunizmit, i pari intelektual që promovoi veprën e Gjafërdevës në Shqipëri, e me pas edhe në Kosovë, e që bëri luftë pa kompromis me këdo që vazhdonte ison komuniste të Gjafërdevës, është pikrisht organizatori i kësaj akademie përkujtimore, profesor dr. Nexhmedin Spahiu. Kemi nderin, ta kemi në foltore. Në fakt, ne kemi nderin që këtë të bim, po e moderon gazetari dhe moderatorja më mirë në Kosovë, Flora Camaj, më zonja. Faleminderit për gjithë juve që keni ardhur në këtë të bim, për të ndërruar veprën e Gjafërdevës dhe jetën e ti. Në fakt, unë për herë të parë për Gjafërdevën kam dëgjuar nga gjyshem, i cili për të ka folë si për një figurë madhore, një intelektual të rallë, të madhë, një politikan të zoti, por në kur shkova në shkollë, fillu me mësu histori, kërkun të përmende Gjafërdeva dhe i tregojsha gjyshit që kem su për këto, a e pashtimisht të është rranjen bë këto, rranjen, komunistat rranjen. E hera po që na në shkollë mësu për Gjafërdevën, ishte vitin 1979, vitin e parë gjimnazë, profesori mbrojtjes, na të bëj në një kabinet, një 5-6 klasë bashkë, në një salë të madhe amfiteatre, na të rëgoj një dokumentar për armiqtë e Jugoslavisë. Edhe aty, armiku numër një Jugoslavisë u prezentua Gjafërdeva. Edhe atër, kër i të rëgoha gjyshet, tha, që ta shepa s'kanë thonë të vërtetën komunistët, se Gjafërdeva armiku me madhe Jugoslavisë. Edhe në goqa po të thamë, në kofës kënë gjallë kënë Gjafërdeva, a pa e prunë Amerikanin në Anglezin këtu në Kosovë s'ko me lanë.
kalun 20 vite, në vitin 1999, në Kosovë, erdh Amerika, Anglia, erdhën të gjitha vendet mike të Kosovës, shiruan Kosovën dhe më pas njohën edhe pavarësinë e saj. Po, kjo është kontribut i Gjafer Devës në ratë të parë. Parë se tjeti i gjitha aktorëve të tjerë të me vonëshëm, njënë sepse politika nuk o kalamoq me miel në pranverë e me korën vjeshtë, po duhet 50 vjetë për pare me punu për një ide. Ne, kur i hajmë qëshijat në borë, nuk kujtohemi që atë qëshije ka mbjell dikush, para se na me shijue, u përkujdes dikush që me mbjell që na me shiju. Kur gëzojmë lirinë e pavarësinë e Kosovës, duhet të mendojmë që për këtë dikush ka mendue shumë më herët. E ai pari që ka vënë platformën për pavarësinë e Kosovës është Gjafer Deva, e tha këtë Jusuf Buxhovi me lidhjen e tretë të Prizrenit. Prandaj Gjafer Deva paraqet njëkohësisht një figurë unikale në historinë botënore, për shkak se paraqet kulmin e nacionalizmit shqiptar dhe themelin e nacionalizmit kosovar. Janë, ka shumë figura tjera, për shembull, si Goce Delchev, që është edhe figurë kombëtare të nacionalizmi bulgar dhe nacionalizmi maqedon, është kryheroj nacionalizmi maqedon, por që tjetë edhe kulme dhe themeli i një nacionalizmi dhe një tjetëri, kjo është vetëm Gjafer Deva. Është kulmi nacionalizmi shqiptar, për arsynë se ëndrën e rilindasve shqiptarë, për një Shqipëri etnike në kufit sa më mëdhej, ku përfshihen të gjitha territoret me shumicë shqiptare, në mosën më të madhe e realizoi Gjafer Deva. Kush para ti nuk e arriti, as kush pas ti. Shevçet Velaci e Mustafa Kruja i bashkangjitën Shqipërisë, mendimin e italianëve edhe gjermanëve natyrisht, Resnjën, Strugën, Kërqovën, Dibrën, Gostivarin, Tetovën, Prizrenin, Pejën, Gjakovën, Prishtinën, Ferizojën, Skënderajën, Tutinin, Rozhajën, Plavën, Gusin, Ulqinin. Gjafer Deva i shtoi këtij territori edhe Vushtrin, Podejeven, Mitrovicën, Novi Pazarin, dhe kësisoj në vitin 1943. Në vitin 1944, komandanti i forcave të lidhjes së dytë të Prizrenit, Gjem Gostivari, çliroi edhe Shkupin, Kumanovën, Preshevën, Bojanocin. Kësisoj u arrit shteti shqiptar në kufit, të cilët kur nuk i kishte pas më parë. Në fakt, to katër shtetet e fundit, vetëm një muaj ditë zgjati qirimi, i tyre, se më pas u pushtuan nga komunistët, edhe ju këthyn Serbis, por kjo patrënsis, se u hapën shkolla Shqipe, më ratë një mujtë të cilat më vonë partizanët nuk arritën më imbyllë, dhe kjo është shumë e rëndësishme që vetëm një mujtë ditë ka shiru. Unë po përfundoj duke të reguar rëndësin që ka mu bo muzeu i Gjafer Devës. Prandaj që është edhe qëllimi i kësaj akademie, ardhja juaj në mos kaq të madhe, jep, do të më dhonë me kuptu qeverisë së Kosovës, qeverisë së Shqipërisë, për rëndësin e figurës së Gjafer Devës, për mendorja ti meriton të jetë në qendrë të Prishtinës, në qendrë të Mitrovicës, në qendrë të Prizrenit, në qendrë të Tiranës, në qendrë të Shkupit, për ka vlera ti, jo vetëm politike, edhe ajo intelektuale. Ka një rrugë kryesore në Mitrovicë që ka një rrugë ma pak të rëndësishme në Prishtinë, me emrin e Gjafer Devës, por emri ti duhet të jetë prezent në gjithë Kosovën, gjithë Shqipërinë, gjitha treva shqiptare, ku dhe që janë. Pse ka rëndësi të bëhet muzeu i Gjafer Devës? Shikoni, ne kemi tani
disa libra që shpërndon tu edhe që trajtojnë figurën e Gjafer Devës. Po, kjo nuk është as 5% që jasojnë që farë është figura Gjafer Devës, figura intelektuale e Gjafer Devës, i cili i fliste dhe shkruante në 9 gjuhë të botës. Edhe ka komunikuar në 9 gjuhë të botës, ka lënë shumë dokumenta, shumë shkresa, letërkëmbime, të cilat të gjitha këto ndodhen në duart e bashkëpunëtorëve të tij dhe familjarëve të tyre anë kënd botës. Ato rrezikohen humbjes me vdekjen e veprimtarëve të tij, me vdekjen e familjarëve të tyre mund të zhduken edhe rrezikohet të zhduket një pasuri e madhe kombëtare. Prandaj ndërtimi i muzeut të Gjafer Devës në Mitrovicë do të bënte të mundur që të gjithë ata që i posedojnë të dokumente me kthy në muze me qenë në prëndësi edhe në qasje të gjithë studiuzve anën banë botës për veprën e ti. Dhe sepse ato nëse mbahen të mshehura, nëse mbahen në një sënduk, atje nuk i shërbejnë askujt. Dua vetëm të marrë një shembull edhe me këtë po përfundoj. Në dua lutem. Së fundit nipi Mustafa Krujës, Eugen Melika ka botuar një 10 vëllime me letërkëmbimet, me dokumentet, me shkrimet e Mustafa Krujës. Ne gjithmonë kemi menduar që Fajkonica ka qenë polemisti më i madh. Kemi menduar që Fanoli ka qenë intelektuali madh. Për Mustafa Krujën kemi dëgjuar si ka qenë kryeministër, që është marrë pak me gjusi edhe kaç kemi ditur. Sikur mos i botonte veprat e tij Eugen Melika, na nuk do ta dinim që ai ka qenë polemist më i madh se Fajkonica. Që ai ka bërë lëm Fajkonicën në polemikat e tij. Nuk do dinim që ai ka qenë një intelektual erudit shumë më i madh se Safanoli. Po këtë ka mundësue publikimi veprat të ti. Edhe, ajo që duhet bëjmë për figurën e Gjafer Devës, për një figur të tilë, të madhe intelektuale, është që ti mbledhim të gjithë dokumentat që kanë bëjnë me to, të gjithë hashkreset, të tërkëmbimet që ka bëjnë në gjuhën, arabe, sërbe, greke, gjermane, angleze, italiane, dhe shumë gjuhë, dhe më thënë nën gjuhë botërore që i ka edhe në gjurë Shqipe këptot, zëtru. Të gjitha këto për të ndryshuar, për të qenë një vlerë, një pasuri për shtetin e Kosovës, për shtetin e Shqipëris, për gjithë shqiptarët ku do qenë. Ju falënderit për vëmendjen. Falënderit, profesor Spahiu. E tani, para jush në fultore, ftoj sekretarin e përgjithshëm të shoqatës së ish të burgosurve politik në Shqipëri. Vjen nga Tirana, enkas për këtë tubim, zotri Tanush Muleti. Zotri Dasht, Zoja, ka marrë nga Tirana për disa arsye. Unë kam qitë dokumentat original të arkivit shtetit, që si akuzojnë Gjafer Devën për gjana që nuk i ka bëhaj, ose për numrin që janë vratë ditë. Monopolimi i tyne është kaq i madh, si gjithmonë, i komunistave, por vazhdan edhe sot. Unë kam dokumentin original të arkivit, që është bëhat ditë, sa vetë janë gjetë vramë Tiranë. Po në Tiranë, kur thotë Tiranë, Tiranë e rreth i Tiranës, që janë gjetë atë dy fshatarë që mund t'jenë vratë për gjaqe, për e tjerë djerë. Edhe gjithë se janë 14 vetë. Edhe në këto janë 6 terorista. Terorista dhe më thënë që kanë vra njërës. Kanë vra njërës, i kanë pas gati. Pse në odhë kjo punë? Komunistat Jugoslav e futen, dëshin me futë gjakderdhin në mjetë Kosovarve e Shqiptarve. Edhe arritën këtë të vra djalin Isa Buletinin Shkodër. Të vra Ilias Agushin. Të vra Idhomir Kosturin. Personalitetin që kishin ngritë flamurin e bëa tjerë. Atëherë, dulë
trak, gjaku do ngjak je në luftë, je ko luftet, ç'a bën shumë. Tash ti komunista tën e kena vra gabimisht atë djalin e Isa Buletinit. Edhe kërkojnë falje, tash. Harrojnë që gruën e tij e kanë dënuar 5 vjet burg. Kam dokumentin këtu. Gruën e këtij Adile Buletini ka bëu 5 vjet burg. Edhe kështu manipulimi vazhdon. Megjithatë unë kam edhe në gazeta, në televizor shqiptar kam dalë. Edhe ata kanë pranuar, edhe gazetat më ultrakomuniste, që jo dita këto, qesin. Unë kam qitë 14 vetë, ju sa qitë 82 vetë, si organizata luftës, si organizata veteranve, si organizata e invalidve, nuk kanë mujtë me qitë ma shumë se 24 vetë, 50 vetë, maksimumi. 82 kur. Me gjithate, unë kam një dokument tjetër historik, që këto qesin e më në kotë, ata nuk e në vratë ditë, disa e në vratë për para, nga bombardimet gjermane, angleze në 23-shin, edhe disa e në vratë mrapa kësaj date, pse? Janë fotografi të lujtë fotbol, që janë fotografi të lujtë fotbol, janë që nga vorre e kanë dalë të, më zdalë të skatë shkurt, po, manipulimi vazhdan, qeveria e në kosë gjermanëve e me di frashit, o qeveria ma patriotike, që i ka dalë zëndë vendit, edhe shpetoj Shqipërinë nga shfarosja, se po do bote 6 luftet, Shqipëria do shkatrote, 800.000 vet ishi. Po, në e mbari, ka dhënë kujtimet e veta, me gjithë se një Kosovar, Bajrami, nuk i ka përkthy të amën disa, i ka deformu disa gjona, por është raporti final, i Gjermanve që kanë dërzu ke Anglo-Amerikanët edhe ke Rusët. Raporti final që edhe tregon kreta për Gjaferdeve në ditha. Janë dokumenta historikë shumë bukur. Edhe me di frashi ka qenë internum në Romë, kur ka shku e ka bisedu në embari me te. I ka thonë, unë jam 7 sa vjeqë, si ta mërë këtë përsipër me boj qeveri që Shqipëria gjatë luftet. Mirë thotë, që fëse se banë një Shqipëri shu, si them na, ne da pushtem Shqipërinë. Pushtimi Shqipërisë që do ishte? Dëshmarku i luftës. Në Beograd u vu dinari luftës. Në Athinë u hoq u bo dëshmarku i luftës, e shkatrot e kretu. Atëherë i tha sovranitet relativ. A i thot pranën vetë, ku ka sovranitet relativ, thot. Po thot luftë parë, po, kur është luftë, thot kalori forti. Diplomat karjeret, a kuptën? Edhe sovraniteti relativ ti kalo, s'kam që me të bëjë, e më i forti. Por, edhe ari, edhe sanën, barin e mushkave, e kena ble me arë, thot ai. Sa arë kanë dërzu këtu, edhe vetë sigurimi shtetit ta të presen, thot, ne kena grumullu arë, 283 ton arë. Kjo duket e papisushme, shumë vetëve duket e papisushme. Në fund tjetës ti, Arben Puta, një komunist historian, pranoj që reparacionit e luftës ne nuk në kanë njoftë. Pse? Kene dalë me fitim nga lufta. Kjo arë ku shkoj? Kjo arë është të përshetit në komunizm, sot ka në Tiranë kjo arë e në Verorës, edhe banë ata palatet, si as New York nuk banë ata palatet sot, edhe kanë gazeta televizore që bombardojnë, falsifikojnë ditën. Kanë këthuj Akademinë e Shkencave të Shqipërisë, ko ultrakomuniste kanë këthuj Akademinë e Shkencave. Pra ne, kur flasim për Holokaustin, edhe këta hebrejt manipulohen, i ka majtë popullë shqiptarë, popo, ka kënë marveshja, unë ka marveshjen gjermanisht, shqip, italishtu, i ka marveshje. Po, edhe mësishin e ta marveshje, shqiptari, mas 2 vjetë shpaditi vlau-vlan, 26 në Shqipëni. Da me thanë që mas shesim men, se ka këna ma të zëtë, se të sojtë destë, edhe se onë gërës që i kanë dërzu. Po ishin e ta bura që firmosin. Edhe një vend kam këtu, kur janë kapë disa e brejnë Shkodër, edhe, e thotë, lironi e brejtë, keni marveshje, mas në rynin punë të shtetit tonë shqiptarë, me vullë drejtorave që kanë kënë komunista. Këtu. Që ku ashtë në Shqipëri, Gjerman të nuk kena punë me hebrejt, është rasti veçantë Danimarka dhe Shqipëria. Ta shti shumë vetën për Gjaferdeven. Harrojnë që Gjaferdeva, një Amerikani madhë, shikë që ka shkujtë, Amerikani Harvey Summer,
Shife ku është në botimin e tij, Gjaferdeva është deri i hebrejve. Gjithashtu është edhe një Prishtina. Një sen Prishtina që i ka dhënë pasaporta hebrejve me emna kosovar. Këto janë dokumenta historik. Nuk kena, është qeveria saj kohë që e bani këtë punë. Ishin shokë të Gjaferdevës, ato. Po fatkesia këti venit është kjo. Ne do të pranojmë Turim Kokën. Si ata që kanë një flamurin, do më dhe asë një së Shqipni. Asë një familje aty në nuk kanë Shqipni. I kena gjerë jashtë, i kena vra. I kena ba mësë me në Shqipni. Një këto komunistët. Bashkëpunëtorët më të mirë të Titës janë komunistët me Kryen Verozhën. Tu kanë pru disa libra, ka institut një krimë e komunistët. Si ka falsifikuar historinë? Si ka falsifikuar historinë në Verozhën? Ky që e ka shkruajtur ka punu këtë institut. Edhe ka tregu të vërtetat historike. Këtë tjera këtu. Institut i krimë e komunistët pa bërë një punë historike që përqet këto. Por e keqja më e madhe është se janë shuku në tyne edhe e bërë me ika grantufën. A grantufën drejtorin u detyru me kërku strajnë politikë se në qëtë në evra për me qitë dokumentat. Kanë bërë një ligjë turpshu. Institut i krimi e komunizmit duhet më morë me krimit mas 25, jo gjatë luftës. Si mi thane serbe, merë në me krim, serbet me në thane, merë në me krimit e komunizmit mas që ka fitu Kosova një rinë, jam ata tjera kërë jo kanë vra. Edhe ne rrimë të heshtun, institutet të rrimë të heshtun, Akademit e Shkenca rrimë të heshtun, Komiteti Helsinki të rrimë të heshtun, aja drejtave të njëriju të rrimë të heshtun. Dhe me thanë, nuk pranën shqiptari me zbulu krimit e veta që ka vra vla vla. Zëtëri, unë ju mora një kohë, se unë për këtë punë ju flasë edhe 20 orë, se unë kam pas fatin, në për internime në punë kam punu me ministrat edhe me shokët e Gjaferdevës. Edhe mi kanë thonë gjitha, aqë më tepër, mu një Kosovar më ka vu emnin, ministri Zogut, po, aqë më tepër, da em ka bo 6 vjetë burk nishë, e kanë marë pri Shqipënjet, e kanë quhet e kanë dënu. Edhe aqë më tepër, kam punu 6 zakonisht nga 15 vjetë me rejshmeten, që është në prememorjen e lidhës dytë Prizrenit. Që është ajë në majët e shalë, si ka shkujtë Amerikania. Kam thirrjen e kombit këtu, origjan, letrën origjinal që jo helë, si që duhet me bo shqiptarë. Kam prep tjetërën e tjetërën. Këta është bura shteti fisnik, nuk i vinë Shqipnisë. Shqipnia do vuj, ka me vujt edhe ju bashkë me Kosovën, qofë se këta nuk venë, nuk shkojnë venin e vetë, historikë. Për arsy, nuk mund manipulash historinë, se hynë, qofë se ne thëjmë haram, haram nuk është, aja që kujtojmë mishë i derit, haram është edhe gjanë që s'përitanë. Qofë se ti nuk respektanë partë, që e kanë bërë Shqipinë, ti da humë ishë i ditë. Qofë se historia për i herë përsëritet njërë tragjike, ma ne përsëritet njërë komike. Edhe ne vazhdojmë këtë komiklek, edhe sot e fillu unë, mosha jeme, e filloj me komunizëm, pa marën me komunizëm tjeronë. Gjithë, kush këtë të vojë me ta historianëve? Vetëm Kosova, Shqipëria bashkë me Kosovë, kanë kënë shtete neutrale edhe me Zvicra, gjatë luftës dytë botërore. Këtë nuk e këni ka pas një jush. Ne nuk kena që trupa kundër aleatëve. Bulgarët kanë që 22 divisione, Rumunit 28, Hungarezët gjithashtu. Sot Antonescu o mes Romanisë. Horthy, po ashtu. Dhe me thamë vetëm shqiptartë, o aja vetja, o komunizmi se komunizmi. Gjithë mira. Faleminderit, zotri Mulleti. E tani fjalën e ka historiani që ka zbardhur gjithë arkivin e Maqedonisë lidhur me çështjen e shqiptarëve gjatë luftës së dytë botërore, por edhe më pas. Njëri ndër historianët më të zot të gjitha trevave shqiptare, në mos me i Zoti, jeton dhe vepron në Shkup, profesor doktor Qerim Lita. Merrem me histori, por nuk jam historian, më mirë kam siguri më të mirë historian. Jam i privilegjuar
që marë pjesë në këtë akademi përkujtimore të një figure, më thënë, markante, nacionaliste, intelektuale, poliglote, shqiptare të shekullit 20, inxhiner Gjafer Devën. Unë nuk do t'ju lodhi shumë, do t'i thëmë 4-5 çështje që historiografia shqiptare fare nuk i ka vunë në dukje lidhur me veprën e Gjafer Devës. E para, me ripushtimin e mbretërisë Jugoslave dhe coptimin e tokave shqiptare në tri zona pushtuese, Mitrovica, Vushtria, Pudeva, Pazari i Ri ranë në pushtimin Gjerman. Në këtë periud, nacionalistat shqiptar, që fillimisht udhëhiqeshin nga Komiteti Kosovës, më vonë nga Lidhja Popullore Shqiptare, në krye me Gjafer Devën, me familjen Draga Ferhatin, me dy djemt Aliun dhe Selahudinin, me Recep Mitrovicën, me Bedri Pejanin, me Aqif Lutën dhe shumë figura tjera, 6 muaj të tëra kanë bën luft kundra aleancës Çetniko-Komuniste Jugoslave dhe më në fund pasi qliruar tokat shqiptare nga këta pushtus, detyruan atëherë komandën Gjermane që të mbartë një mledhje nish për definimin e autonomisë së këti rajoni shqiptar. Mledhja u mbajt me 26 nëntor 1921, ku mori pjesë paria të hershme shqiptare Mitrovicës, qarkut Mitrovicës, me një nënë dhe nënën tjetër ishte përfaqësues të qeverisë të Diçit, me ndërmjetësimin e komandës gjermane. U arritën 8 pika. Unë po i numroj, çka u arritë? Në një, gjua shqipë është gjumë e vetë me zyrtare në gjithë zonën e Mitrovicës dhe të nën prefekturat të varura prej saj. Në ndi, krijohet drejturie përgjithshme e financeve me qendër në Mitrovicë. Të gjitha të hyrat e zonës do të derdhen në arkën asaj drejturie, e cila përmes atyre të hyrave do të mund t'i përballoj të gjitha shpenzimet për mirëmbajtjen e administratës së vendit. Në tre, krijohet prefektura e Mitrovicës me rrethet e veta, hapët shkollat fillore në gjuhën shqipe, hapët normalja nën 5, normalja në gjuhën shqipe, gjimnazi apo normalja në gjuhën shqipe, nën 6, gjandarmeria do të jetë krijeput shqiptare deri në periud derisa serbët nuk binden se këta toka janë shqiptare, nëse ata janë dakord mund atëherë një pjesë e tyre mbas përçinjeve mund të përfshihen gjandarmerinë atëshme. Nën 7, të gjithë ata sërbë kolonista që janë vendosë në tokat shqiptare, në Mitrovicë, në përën nga vitin 1913 deri në vitin 1921, detyrimisht duhet të lëshojnë tokat e veta për tokat shqiptare, në përën bëhet fjalë për kolonista sërbë, dhe pika e fundi, pika tek, të gjithë shpenzimet që janë bëhet gjatë luftimeve 6 mujore, dhe t'imbulloj qeveria e Nediqit, dhe më thonë shpenzimi që i kanë bërë shqiptarët, dhe më thonë këta, faktikisht u kriju autonomia shqiptare, një autonomi që asaj kohë edhe shqiptarët në zonën pushtu se italianen nuk e kishin, sepse këtu sërbët kolonista nuk u dëbuan, ndërsa atje u dëbuan, me vendim. Në ndy, nuk është thonë deri tash, pikrisht kur Gjafer Deva ishte prefekt i Mitrovicës, kur qeveria e Nediqit grumbullojke hebrejt për t'i dëbuar në Gjermani me 150 ashtë dokumenti, 150 familje hebreje nga Serbia, për mesin Mitrovicës, për mendimin e Gjafer Devës, erdhen dhe u vendosën Prishtinë. Kjo nuk është thonë nga historiografia shqiptare. Prishtinë. Më thonë, kjo është merita e Gjafer Devës dhe figurave tjera nacionaliste në krye me familjen Draga, Bedri Pejani, Regje Mitrovica, Gjelan Mitrovica, Aqif Lutën, të gjithë këta dhanë kontribut që 150 familje hebreje nga Serbia u vendosën këtë në Prishtinë. Në tre, si e përshkruan personalitetin e Gjafer Devës ozna Jugoslave në vitin 1926? Lejoni 2 minuta
ti them edhe 2 minuta gjithsej dhe e përfundoj. Si e përshkrujke Gjafer Devën Ozna Jugoslave në vitin 1926? Citoj, Gjafer Deva i biri Ibrahimit, tregtarit shumë të pasur dhe të njohur nga Mitrovica, me origjinë nga Nishi, i moshës 42 vjeçare, ka të kryer kolegjin Amerikan në Stambol. Shkollën e lartë komerciale në Vjenë, më pas është marrë me tregti në Egjipt, pastaj pronar i një zdrukthtarie në Mitrovicë dhe të kompleksive pijore në Mokre. Flet gjuhën shqipe, serbokroatishte, anglishten, gjermanishten, frëngjishten, arabishten, turqishten, të gjithë në mënyrë perfekte. Energjik, musliman dhe nacionalist i madh shqiptar, njihet te një rreth i gjerë intelektualëve. Pas ardhjes së gjermanëve, emërohet prefekt i Mitrovicës, ku qëndron deri në dhjetor të vitit 1941. Që më pas zhvendoset për shkak se përmes tij synohet të zgjidheshin detyrat të mëdha politike në Shqipëri. Dëshiron bashkangjitjen e viseve shqiptare me Shqipërinë, por insiston autonomi për ta. Domethënë që në atë kohë ai ka insistuar që shqiptarët unë do të thosha pak më gjerë në krahasim me profesor Bukoshin dhe Spahiun, ai insistoi që një autonomi shqiptarëve nën pushtimin jugoslav. Kështu Kosova kështu është kuptuar asaj kohe, domethënë nuk është kuptuar Kosova sot me 10.000 kilometra katror, por Kosova me 16.000 apo 17.000 kilometra katror. Domethënë armik i përbetuar i italianëve, pra antifashist, keni kujdes, kundërshtari Jugoslavëve dhe ka neveri të fuqishme ndaj shtetit të vjetër të Jugoslavisë për shkak politikës së zbatuar ndaj shqiptarëve, kundërshtar më i madh i komunizmit dhe i lëvizjes nacional-shqiptare jugoslave, i cili në cilësinë e ministrit dëshiron të ta shpërbëjë. Kështu fliste shërbimi më i madh, më antishqiptar që ka ekzistuar në shekullin 20, Ozna Jugoslave me krye me Rankovicin. Fatkeqësisht kështu ka folë edhe ajo Ozna andej kufirit apo Shqipërisë vjetër, asa koje që u dhiqej nga Koçi Xhoze, që është pastaj vazhdimësi për fatkeq edhe sot flet historiografia shqiptare për Gjafer Devën. Kret në punkt, dhe të i thëmë edhe dy fjalë. Udva, shërbimi tjetër Jugoslav, në vitin 1972, kur në Madrid u mbajt mledhja me iniciimin e Lekës par, u mbajt një mledhje gjithë organizatave politike atëherë shqiptar në emigracion. Gjafer Deva ishte udhëhec i këtij tubimi. Ozna e përcjell dhe përsëri flet për lidhjen e tretë Prizrenit dhe për Gjafer Devën. Ja se çka thot, citoj: lidhja e Prizrenit. Ky grup lufton kundër komunizmit në Jugosllavi dhe është kundërshtar i rrezikshëm i Jugosllavisë dhe me Jugosllavinë dhe me ta Jugosllavia do të ketë shumë probleme. Janë shumë aktiv në përmjet punëtorve tanë me punë të përkoshme në Gjermani dhe në vendet tjera. Në krye qëndron Gjafer Deva, ndërsa bashkëpunëtori ngushtë i ti është Recep Mitrovica. Jetojnë në Shëba, mirë po shpesh udhëtojnë. Bajnë mbledhje të fshehta në New York, Boston, Chicago, si dhe në Itali, Gjermani e Francë. Flitet se vinë në Jugoslavi me pasaportat të rrejshme dhe se kanë krijuar bazat e veta në Prizren dhe në qytetet tjera të Kosovës. Pra, kretë në fund, mund të përfundoj se figura nëse tokat shqiptare kanë lindë matë trahtarin matë matë të shekullit 20 e Enver Hoxhën, po këto toka shqiptare lindën nacionalistin matë matë të shekullit 20 ishte Gjafer Deva. Faleminderit. Faleminderit shumë, profesor Lita. Ndërkaq që tani zonja dhe zotrin, këtë tubim do të përshëndes edhe lideri politik i Sandxhakut të Novi Pazarit, doktor Sulejman Uglanin. I nderuar gjithë ju pranishëm, kjo akademia përkujtimore është mundësia shumë bukur me një mënjoft kush ishte Gjafer Deva, vepra e ti, ere rola Gjafer Devës nga pikpamje Sandxhakut, Kosovës, Shqipërisë, Maqedonisë e Bokanit. Sot kemi pas mundësi mënjoftu Gjafer Devën. Pse sot? Pse jo më heret?
Ma heret kemi pas mundësi. Çka është mundësi? Di kushtet. Kushtet, kemi pas kushtet kryesore. Do kemi pas lirin edhe pavarësin Kosovës. Kur kemi fitu lirin popullit shqiptar Kosovës edhe thjera popullit dhe non-sërbe, edhe kur kemi fitu pavarësin shtetit, sot është koha mund njoftu kush ishte Gjafer Deva edhe vepra e ti. Faleminderit. Faleminderit, zotri Uglanin. Ndërkat që tani këtë tubim për kujtimor, dhe përshëndese dhe Pinjolli, një prej familjeve më patriotike në Shqipëri. Nipi i komandantit të forcave të balit kombëtar Kadri Cakranit, avokati i njohur Kujtim Cakrani. Edhe pse Gjafer Deva e Kadri Cakrani u takonin dy forcave të ndryshme politike. Deva ishte udhëhesi lidhjes së dytë të Prizrenit, kurse Cakrani ishte komandant i forcave të balit kombëtar. Kjo gjë nuk ndikoi në miqësinë e tyre si patriot të kulluar që ishin. Së pari, duhet të një falenderim kam për të gjithë ju, zonja dhe zotrin që jeni në këtë sal. Kam një falenderim të veçan për profesorin zotin Spajus, që më ka bërë pjesë të këti takimi kaq emocionues. Unë jam Kujtim Cakrani, jam pasardhës i Kadri Cakranit, komandant i përgjithshëm i forcave nacionaliste në Shqipëri, në kohën që Gjafer Deva ka qenë ministër i brëndshëm, pra dhe në vitin 1924. Nuk është rastësi që unë jam këtu, sepse Gjafer Deva ishte nga Mitrovica, ndërsa Kadri Cakrani ishin nga Mallakastra. Ata i bashkoj, nuk i bashkoj në një miqësi interesi, po i bashkoj çështja kombëtare. Pra çështja kombëtare ishte ajo të cilën ata e kuptuan, se shumë pak ishin atë periudhë që kuptuan rrezikun komunist, dhe bashkuan në luftën e tyre kundër komunizmit. Pra, e keqja e Gjafer Devës dhe Kadri Cakranit ka qenë vetëm komunizmi. Unë vinë jam një breziri në fakt edhe në shkollë e kam mësuar Gjafer Devën në librat e regjimit komunist, por duke të themi të vërtetën dhe sot në Shqipëri vazhdojt anatemohet për keq figura Gjafer Devës nga historianët komunist, të cilët e kanë bërë historinë e Shqipërisë ashtu si që bëjnë fitimtarët. E kam njohur Gjafer Devën më pas viteve 90, natyrisht më kam i fokusuar tek një masakër që komunistët e quajnë masakra e 4 shkurtit 1924, ku ata kanë pretenduar që Kadri Cakrani dhe Gjafer Deva kanë qenë dy protagonistët e kësaj masakre, të cilën më pas, si pas dokumentave të cilët kanë tashmë janë bërë publike, nuk ka ekzistuar një masakre tillë, por është thjesht një histori e sajuar nga komunistët. Tashmë, unë nuk jam historian dhe nuk duat të ndalem kush ka qenë Gjafer Deva, por duke qenë që jam një studius dhe së fundmi kam botuar dhe kujtimet e Kadri Cakranit dhe ai aty flet për Gjafer Devën, për rolin e Gjafer Devës në të gjithë aktivitetin e tij politik deri sa ka ndërruar jetë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe e përshkruan figurën e Gjafer Devës një nga figurat më të mëdha të patriotizmit të nacionalizmit në Kosovë dhe në Shqipëri. Kështu që unë jam këtu sepse e ndjeja që duhet të vija për Gjafer Devën. Gjafer Deva meritonte më përpara këto takime, natyrisht tani ju i keni të gjitha mundësit, ndoshta dhe muzeu duhet, si që tha dhe profesori, duhet ndërtuar urgjent, sepse koha kalon, materialet zhduken, njerëzit ndërrojnë jetë, dhe natyrisht breziri duhet të mësoj kush ka qenë Gjafer Deva dhe të gjithë patriotët që kanë firmosur për pavarësinë e Shqipërisë dhe më pas. Unë vina i familje firmëtarësh, pavarësie. Pra, babai Kadri Cakranit ka qenë firmëtar i pavarësisë 1912-ën, Hajreddin Bej Cakrani. Dhe lidhjet që ka patur që familja jonë me Kosovën nisi që në 1000 që me lidhjen e Prizrenit. Pra, që 1800 san mos gaboj vitin. Dhe ku një pjesëmarrës familjes tonë ka qenë në lidhjen e Prizrenit, e dim atë historinë e famshme, dhe naturisht i kam lidhje të heshme me këtë pjesë të Shqipërisë. Dhe
Emocionet për të folur për Xhafer Devën janë të jashtëzakonshme, sepse të flasësh do harrosh diçka tjetër, por figura Xhafer Devës duhet të ridimensionohet. Duhet të marri vendin që meriton në historinë e Shqipërisë, të Kosovës po e po, dhe në historinë e Shqipërisë. Sot në Shqipëri, dije në Shqipëri është përkujtuar një ngjarje 24 maj 1924 ku ju tashmë historianët që janë në këtë sallë e din çfarë ngjarje ka qenë, ku hodhën themelet e diktaturës komuniste në Shqipëri. Pra, më bë qefi kur dëgjova dhe të nderuarën gazetare që tha pushtimi i Shqipërisë nga komunistët. Kjo është një fjalë që ne duhet ta përdorim, sepse Shqipëria nuk është liruar në 44, Shqipëria është pushtuar në 44. Dhe Kadri Sakrani, dhe ne, nëse nuk e përdorim fjalën pushtim të Shqipërisë në 44, duhet ta përdorim, fjalori jon duhet të jetë ky. Ne jemi në një luftë të hapur me ata që kanë shtrëmbëruar historinë. Dhe patjetër ne duhet të përdorim termat të cilët kanë qenë, kanë ndodhur. Pra, nëse Shqipëria ka pasur luftë civile, nuk ka pasur luftë në Shqipëri. Jo lufta, sepse dëgjoj dhe nga njështë persekutuar, thonë lufta pas lufta e Shqipëri, Shqipëri nuk ka pasur luft, do t'i sqarojmë sa gjëra. Nëse Pascal Milua me shok tjetëri tjetëri thonë ka luft, a ishë problemi tyre sepse ata vim mbrojnë. Ne mbrojmë kauzën tonë. Në Shqipëri ka pat një luft civile ku serbët donin kushtrin e hegemoninë e tyre. Dhe Kadri Sakra një thoshte, në mbledje që bënde me Xhafer Devën thosh, se vriten sa komunist, sa më shumë, sa më prak, nuk ka rëndësi. Janë agentë të Mosës dhe Beogradit. Pra, komunistët në Shqipëri, ne kemi rrugën tonë, absolutisht nuk duhet të bijem pre profesor, e kam me ju, profesor Nezmedini, e kam me ju, sepse ju jeni i fokusuar në media tjera, duhet të përdorin fjallën luft civile. Unë jam njeri që dalë në media dhe jam debatus në media në Shqipëri dhe vazhdoj të them, Shqipëria ka qenë një luft civile vlavrase, sepse në Shqipëri jam vrarë 6.000 nacionalistë. Nga 21-shi me atentate, patentate, me tjera, tjera, dhe nuk u gjenë në kocka të sot. Për mos të pasaj masakrat e Tivarit, ju përmëndën e tjera, tjera. Pra ndaj them që ne duhet të mblidhem gjithmonë, t'i kujtojmë të figura, Xhafer Deva, për mua dy figura që janë, është i jashtëzakonshme. Mua më ka impresionuar Xhafer Deva për kulturën e ti të jashtëzakonshme. Unë kam lexuar Xhafer Devën. Më ka impresionuar për kulturën e ti jashtëzakonshme. Njeri që flet nëntë gjuhë, e kuptoni çfarë njeri është apo jo? Një njeri që flet nëntë gjuhë, si mund ta quash kriminal? Njeri që bashkoi Shqipërinë, si mund ta quash kriminal? Pra, raportet, një patriot i ka me kombi, nuk i ka me kundërshtarët politik. Sepse dhe unë shumë bukur mund të them, Edi Rama bën me Vučićin dhe është tradhtar, por nuk e them dot, sepse nuk është tradhtar, bën politik. Por kur bëjmë ne këto gjëse, jemi tradhtar. Kur bëjnë ata këto gjëra, jemi bëjmë politik. Jo. Tradhtari më i madh në këtë vend që ka njohur ky komb, nuk është Esat Pasha. Jo, absolutisht jo, nuk ka si provë të vetme. Tradhtari më i madh që bashkoi Shqipërinë me Jugosllavinë është vetëm Enver Hoxha. Dhe Partia Komuniste që... Partia Komuniste që sot quhet Partia Socialiste e Shqipërisë. Partia Socialiste e Shqipërisë që drejtohet nga Edi Rama dhe një grup mafiozësh është partia më kriminale që ka njohur Evropa e pas luftës. Sepse ka kryer gjenocid ndaj shqiptarëve në Shqipëri, ndaj me serbët dhe masakrën e Tivarit kanë qenë shqiptarët që kanë kryer masakrën e Tivarit. Dhe askush nuk mbajnë përgjegjësi sot. Askush s'ka kërkuar llogarinë në vitet 90 që thosh po, mbajnë përgjegjësi për këtë parti që ka kryer krime. Dhe sot na hiqen si modern. Çfarë do të ndodhte në Gjermani? Nëse një lider do ishte i nazizmit do udhiqte Gjermanin, do kërkonte falje. Po këta nuk kërkon as falje. Sepse këta janë ankoma janë në ndikimin e Beogradit. Ajo parti atje në Shqipëri u themeluan nga Beogradi. Dhe u themeluan nga Beogradi për qëllimet e tyre. S'mund të jetë kur parti shqiptare. Kur në interesat e shqiptarëve? Prandaj Edi Rama bën Ballkanin e hapur, është vazhdimsi e Verozhës së 45-s. Nuk ka asnjë dyshim kjo gjë. Prandaj ju them që të vazhdojmë në rrugën tonë, të promovojmë nacionalistët, të promovojmë patriotët, të promovojmë adhetarët, sepse vetëm kështu ne do t'ja dalim. Faleminderit edhe një herë të gjithëve për që më dëgjuat. Faleminderit gjithëve. Faleminderit zotri Cakrani. Ndërkaq tani të nderuar të pranishëm, këtë tubim do të përshëndes edhe Arber Gashi, aktivist i Ballit Kombëtar në Zvicër. Zonja dhe zotrinj, të nderuar organizator, përfaqësues të mediave
të shoqërisë civile, të pushtetit vendos dhe të gjithë ju pjesëmarrësit tjetë kësaj ngjarje me rëndësi të veçantë. Nga të gjitha viset shqiptare të Shqipërisë etnike. Për dashamirët e të vërtetës historike, Akademia sot me përkujtimore për Gjaferdevën është një ngjarje me domethënie të madhe. Sepse, pas përpjekjeve të parreshtura dhe angazhimeve të shumta, edhe të shumë e shumë mërgjimtarëve tjerë, që sot nuk kanë pasur fatin të ndodhen mes nesh, Shqiptarët e Kosovës më në fund po i hapin rrugë një diskursi profesional për të kaluarën shqiptarën e përgjithësi dhe për kombin shqiptar e kontributin e historik të shqiptarëve të Kosovës në veçanti. Të flasësh e të shkruash të vërtetën historike për Gjaferdevën do të thotë të shkruash e të flasësh hapur dhe pa hezitim për rrugëtimin e proceseve shtetë formuese e shtetë ndërtuese në të gjitha viset shqiptare pa dallim. Do të thotë, të jesh i gatshëm të ballafaqohesh në rrafshin profesional me ata e ato që kanë qenë të detyruar të heshtin për një kohë të gjatë, ose që kanë qenë të detyruar të shkruajnë tekste që koha i demaskoj si pamflete me përmbajtje që promovojnë idet dhe mbrojnë interesat panslaviste në sivilesën ilirike. Kjo Akademi përkujtimore për Gjaferdevën, më në fund, po i hap rrugë edhe diskursit profesional të shqiptarve për Holokaustin, sepse për herë të parë, në vendlindjen tonë, po shpërfaqen sy botës të gjithë ata e ato që kur dalin jashtrojeve tona në perëndim, rrahin gjoks e krenohen me kontributin e Gjaferdevës, Kolbib Mirakajt e ministrave tjerë të qeverive shqiptare gjatë luftës së dytë botërore, të cilët kanë dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm në mbrojtjen e hebrejve. Janë po këta që kur kthehen vendlindje, ju futën mizat, apo më mirë thënë, miladini me enveri në kapuç, dhe për hirtë vlazëris e dikurshme, komuniste, shqiptare, jugoslave, si dhe për shkak të interesave pushtetare të enveristëve e soroistëve të sotëm të strehuar në përpartitë e tyre, po refuzojnë kategorikisht të ballafaqohen profesionalisht me të kaluarën me planet, krimet dhe gjenocidin e shtetit serb, me planet, krimet dhe gjenocidin e kishës serbe, si dhe me tradhtin, krimin e gjenocidin komunist ndaj shqiptarëve. Zonë e gjeneratave të ardhshme, për ta njohur në tanësi të kaluarën tonë historike, është e drejtë që nuk mund t'i mohohet popullit tonë. Madje, është obligim i intelektualve tanë që të marrin guxim dhe të rrëfehen Shqip, sepse rrëfimi Shqip i çliron përfundimisht nga detyrimi për të shërbyer manipulatorëve panslavist e komunist të teksteve të historisë. Prandaj, duke ftuar secilin dhe secilin prej jush, që ta mbështetni procesin paralel të kthimit të eshtrave të Gjaferdevës në vendlindje, si dhe duke shpreh konsideratën më të lartë për pjesëmarrjen tuaj, falenderoj për vëmendjen, si dhe për mundësinë e ofruar të shprehjes së fjalës e të mendimit të lirë. Ju falenderoj. Falenderit, zotri Gashi. E tani, krejt në fund pëthuajse, edhe dy fjallën nga luftetari luftës së fundit për çlirimin e Kosovës dhe po ashtu ish deputet në Kuvendin Republikës e Kosovës, zotri Ganigeci. Për luftarin e fundit, unë të më thëmë dhe një shkallë për luftetarën që në Kosovën
Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit shumë të ndëruar pjesëmarrës të kësaj akademie për kujtimore. Unë nuk ndalem në historinë e Gjafërdeves, sepse për këtë do të flasin historianët. Dhe unë nuk jam historian, por jam pjesë e luftës së lirisë së fundit. Këtu në mesin tonë jemi dy luftëtarë, po e shof edhe njerin nga pjesëtarët e guerilës së Zari Pajazitit, zotin Hasan Zanelin, dhe unë një pej pjesëtarëve të guerilës së Adem Jashorit. Do dhe jemi vetëm na dy nacionalista të luftës së fundit, dhe gjyshërit i kishim nacionalista. E kemi edhe nipin e shava pëllushës këtu, se arrova më falë të lutëm, po e posh Hasanin sepse i kisha svitaj. Si do që tjetë, unë edhe njerë po e them si një ufa Gjafërdeve. Në vitin 1987, kur ne gjyshri tonë u angritëm një përmendore në Halil Bajraktarit, dhe në adenuan nga 2 muaj, në rënuan përmendoren dhe në akgjykim shkruaj. Halil Bajraktari ishte antikomunist, anti-Jugoslav, në qarqet reakcionare, balistike me gjandarmerin në Gjafërdeves. Dhe nga i moment, filova të mendoj dhe të pysë kush është Gjafërdeva. I pyta Behram Gethin, Bajraktari, nipin e Bajraktarit Laush, dhe a i me spjegoj se Gjafërdeva ka qenë nipin nacionalist dhe matë mëdoj në qeverinë e Recep Mitrovicës, në qeverinë e shtetit shqiptar, shtetit etnik shqiptar, shtetit normal shqiptar. Dhe ishte frymëzimi për mu që në vitin 1992, me 7 korrek, të kryet aksioni i parë me urdhën komandantit legendar dhe me frymëzim të luftës e Gjafërdeves për lirinë e Kosovës. Frymëzimi për ne vazhdoi, sepse ne ishim të rështuar në luftën e Shavapëllushës, nuk ishim të rështuar në luftën e Fadil Hoxhës, si që ishim të rështuar disa krevë në luftës së fundit. Dhe ata, edhe pas përfundimit luftës, së pari shkuan të Fadil Hoxha. Të komunisti, më i madh, pas Enver Hoxhës, Stalinit dhe Titës. Prandaj, ne familjet nacionaliste, mburim me vepër e Gjafërdeves dhe mburim edhe me vepra tona si nacionaliste. Po duhet të them një gjë shumë të rëndësishme që ka ndodhur gjatë luftës. Këtu e kemi Halit Baranin. Për të dalluar nga komunistët, Halit Baranin e kullën tonë soli 12 partije që ne si ushtarë të dukemi si ushtarët e Gjafërdeves, të vitit 21, kur u shlirua Kosova nga Serbia. Atëherë Kosova nga Serbia u shlirua njëjtë si kur tani, sepse Gjermanët Selinë kishin Prizren. Edhe në hyrin e fundit të NATO-s, Gjermanët Selinë e kishin Prizren. Të thëtë Gjermanët ishin ata që ne i shfrytëzuan për lirin tonë, nga slava komunistët, nga stalinistët, nga enveristët, o edhe nga titistët. Lufta vazhdoj gjatë, vazhdoj edhe pas luftës, vazhdoj edhe gjatë luftës Kosovës, sepse komunistët, apo të bitë e komunistëve, e vranë në Shqipëri me të Krasniqin, një birt nacionalistë. Lufta vazhdoj edhe pas luftës, sepse bitë dhe nipat e komunistëve, e vranë edhe Smalajdarin, edhe vranë edhe prës nacionalistë dhe bitë e nacionalistë. Prandaj, një nipat dhe së nipat e nacionalistëve, do të luftojmë gjithmonë dhe nga këtu sëtë, bëjthire që të ndahet, njëre për gjithmonë, lufta komuniste, slave dhe staliniste me luftën nacionaliste për bashkimin e troje shqiptare. Faleminderit. Për ta relaksuar pak atmosferën, nëse kemi mundësi, neftojmë në Xhmedin Sylën që të këndoj këngën e Faruk Tasholit për Gjafërdeven. Dhe është kjo pothuajse fundi i këtij tubimi, ju lutem edhe për pak durim. Hej, hej, du me knu një kang, me gjithë gurë të hevenit, si që në Berlin,
zani lidhja Prizrenit, si qajnë bejlin zani lidhja e Prizrenit. Du me këtu një kang, per një burë mentar, kang për Gjafer deheve në fanar mbi shqiptar. Kang për Gjafer deheve në fanar mbi shqiptar. Hej, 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 ku bie në Sanxhaku, Janina Presheva, Shqipni, Shqipnia, kur tha Gjafer Deva. Ku bie Sanxhaku, Janina Presheva, e u Shqipni, Shqipnia, kur tha Gjafer Deva. Hej, hej, kur i ranë me thika, një Shqipni e të plot, u që Gjafer Deva, fatash du Kosovë. U që Gjafer Deva, fatash du Kosovë. Luft mas luft e tegur, ko harujt i gurin, pavarësi Kosova, lartë e qoj flamurin. Eurën pavarësi Kosova, lartë e qoj flamurin. Heu, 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 ku bie Sanxhaku, Janina Presheva, eurë Shqipni, Shqipnia, kur tha Gjafer Deva. Ku bie Sanxhaku, Janina Presheva, e u Shqipni, Shqipnia, kur tha Gjafer Deva. Faleminderit, zotri Syla. E tani fare në fund të këtij tubimi të kësaj akademie përkujtimore për Gjafer Devën. Unë ju falenderoj të gjithëve ju pjesëmarrës të nderuar që ishit sot me ne, por për ta përmbyllur këtë tubim, do ta bëjmë me falënderimin për të pranishmit të nipit të vllajt të Gjafer Devës, zotriut Valdet Deva. Të nderuar zonja dhe zotrinj, përfaqësues të pushtetit vendor, mediave dhe mysafir nga të gjitha trojet shqiptare dhe nga diaspora. Në emër të familjes Deva, ju falenderoj nga zemra për pjesëmarrjen tuaj në Akademinë e parë në trojet shqiptare për të madhen Gjafer Deva mbas pushtimit slavo-komunist. Jemi të përbetuar që të punojmë zëllshëm dhe fuqishëm në rishikimin dhe rishkrimin e historisë tonë kombëtare dhe në ndryqimin e figurave më eminente të kombit tonë, ashtu si që ata e meritojnë. Ju përshëndes të gjithve duke cituar një pjesë të librit nga autori Idris Lama. Eshtrat e Gjafer Devës pushojnë sot në një bartë vetmuar në varezat e gjelbërta të Palo Altos, në Kaliforni. Eshtrat e ti duhet kthyer në Kosovë dhe riparosur në qytetin e ti në Mitrovicën e Isaboletinit të famshëm, qytet të cilin sot e kërcnojnë serbet për vdekje. Vare i ti në vendlindje do të ishte piramid kufiri, e cila do t'i bënd të roja dheut më shumë se një ushtar i mbërthyer me armë. Është emri dhe veprimtaria e ti që e frikson armikun, ton shekullor sërbin. Është emri Gjafer Deva për të cilin një kryeministër sërb thot, Gjafer Deva nuk blihet me pare se është i pasur. Deva është armiku ynë i përbetuar. Deva duhet vrar. Është detyrë morale e kosovarve dhe gjithë shqiptarve. Që tani në Kosovën e lirë nga pushtuesit sërb, ta kthejmë Gjafer Devën aty ku e ka vendin. Ky ishte amaneti i fundit i të madhit Gjafer Deva dhe si familjar shpresoj të kemi përkrahjen e të gjithve,
Në këtë rrugëtim ton të shejt, ju faleminderit për mirësorin e juaj, mirë dhe mirupafshim.